Aktorja vesh banore e reality show Monika Lubonja lajmëroi se profili I saj në Instagram është vjedhur dhe se po punon ta rikthej. Ajo tha se Instagrami është kthyer në një punë që sjell të ardhurat dhe se për të rikthyer ndjekësit do të futej edhe në një reality show tjetër. Me sa po shikojun se nuk e kanë pasur fare haberin këtyre gjërave, por ama po I dita nuk ka shanse t'i harroj. Unë mendoj se është kthyer në një lloj tregu I të ardhurave dhe peshimeve që ju bën njerëzve nga ana klikimeve, do me thënë një loj gjobe që vendoset, sepse kam gati 4-5 ditë që jam gjithmonë në një rjet që më kërkojnë, njëherë 200, njëherë 400, dhe më shumë janë të huaj. Më kërkojnë që të thyeja ca lek në kripto, më thanë që të shkoja dhe unë, shkova, se ishte halt kë Instagrami, me të vërtet nga një anë Instagram bën një loj komunikimi me njerëzit, po për ne është kthyer në një punë, sidomos që unë kam pasur shumë shfaqje. Pretendoj që ata që e kanë Instagramin tim nuk ju duhet kjo gjë, vetëm më prishin punë mua, tani është kthyer në një mjet jetese, unë futem prapë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe I bëj prapë ato followersa, tha ajo.